Rikthemi përsëri drejt për drejt, do të realizojmë një lidhje live tani për sa i takon temperaturave të ulta parashikimit të motit për ditët në vijim, derisa do të shkojnë në minus temperaturat, është Lajda Porja në këtë lidhje të drejt për drejt. Përshëndetje Lajda. Përshëndetje Mise Gjeta. Përshëndetje. Në fakt Lajda, prisnim temperatura vërtet të ftohta në minus, por që nuk ka qenë aq ftohtë, duhet ta pranojmë këtë. Do të bëja një analizë në fakt temperaturat sot shënojnë temperatura më ulët është kryesisht në qarkun e Dibrës ku Peshkopia, Buqiza, Krahina e Martaneshit, të gjitha këto zona si edhe qarku i Koçës kanë regjistruar vlera të ulta. Pa diskutim që kryeqyteti ka shënuar -3, -3.4 gradë, nuk është ndonjë temperaturë. Megjithatë ne nuk është se kemi thënë që priten vlera -8 apo -10, çfarë kemi parë dhe lexuar në Tiranë. Tirana në fakt edhe nesër me rezerva nuk shkon më shumë se -5, parashikohet që nesër tjetë edhe dita më e ftohtë e këtij episodi të acartë ku priten temperatura -2, -3 brekdeti. Zonat më të ftohta për sa i përket ulëtërsirës perëndimore janë kryesisht qarku i Elbasanit dhe Iberatit ku priten vlera deri në -8 gradë, ndërkohë kryeqyteti me rezerva mund të shkojë dhe -5 gradë vetëm mëngjesin e ditës së nesërme, ndërkohë zonat malore janë problematike jo vetëm në minimalet, por dhe maksimalet janë në vlera negative, duke bërë që problemi të jetë më i thelluar për sa i përket ngricave. Flasim për -17, -18 vetëm në fshatra dhe në zonat të thella malore dhe jo në qytetet të banuara. Ka një tërheqje të valës ditën e mërkurë, menjëherë kjo valë po tërhiqet drejt Evropës lindore për të bërë që e gjithë ulëtërsira perëndimore në fakt të kaloj në vlera pozitive në mëngjes, pritet edhe një rritje ndjeshme në vlerat maksimale, mbeten -5, do një zone veçantë -6, zonat malore, që do thot janari mbyllet me temperatura shumë më tipike dhe më të pranueshme si që i takon janarit, ndërko aktualisht janë afërsirë 10 apo 11 gradë më të ulta se që duhet të regjistrojë në fakt këtë janar. E kuptoj, nesër e përmënde mund tjetë dita më e ftohtë ku Tirana, kërë qytetit do të shkojë ndoshta deri në -5 gradë Celsius. Po, me rezerva shkojë. Po, e qartë. Pas të mërkurës, Lajda, çfarë moti na pret? E kam fjalën, do të jetë një mot me diell, me kthjellime apo do të kemi ardhje të shirave? Në fakt, pas të mërkurës, të paktën deri ditën e premte, pritet që moti të jetë kryesisht i kthjellët, megjithëse do ketë vranësira, do jetë një mot më i ngrohtë, parashikohet që dita e premte të sjellë shumë pak rreshje në territor, do thoja rreshje të dobta, ku kryesisht janë rreshje dobore në veri lindje rrezikohen veri perëndimi dhe disa zona të qendrës me momente me pika shiu, duke qenë se kalojnë në vlera pozitive. Megjithatë, duhet thënë që janari mbyllet kryesisht i thatë me rreshje shumë të pakta dhe me temperatura të ulta, deri më tani janë 2.5 deri 3 gradë më të ulta se çdo tjetër. Nuk pritet që të kemi ndonjë sistem mirëfillt rreshjesh dhe që të bëhet nami ose të presim rreshje. Rreshjet e të premtë dhe shumë pak të shtunën do jenë krejtësisht të papërfillshme dhe shumë të pakta në sasi. E kuptoj. Faleminderit Lajda për informacionin që përcolle. Faleminderit juve.